gjykata ja përcakton dënimet vesh e vesh, për veprën penale të vrasjes, dënim me burgim kozjate për 14 vite, për veprën penale mbajtja kontrolle, posedim të paautorizuar të armëve, dënim me burgim kozjate për 2 vite, bazuar në nenin 80 kodit penal të Republikës Kosovës, e gjykon me dënim unik kozjate për 15 vite, në të cilën dënim i logaritit edhe koha e kaluar nga paraburgimin, ne paraburgim nga data 1 maj shtatit 2014.